Stina e Dimrit ka gjetur sërish në problematik shumë prej rrugëve dytësore në qytetin bregdetar të Durrësit, në pjesën më të madhe me gropa, pa trotuare dhe me një sistem ujrash të zeza, që lë shumë për të dëshiruar është kjo panorama që paraqitet në gati të gjitha rrugët mes lagjeve dhe pallateve në qytetin e dytë më të rëndësishëm të vendit. Rikthimi i rreshjeve të shiut me afrimin e stinës së dimrit ka nxjerrë në pa një problematik mjaft të madhe në qytetin e Durrësit, atë të rrugëve dytësore. Ndodhemi shumë pranë spitalit të qytetit në rrugën Sul Demneri. Pamjet flasin qartë. Rruga prej vitesh është lënë totalisht pasdore. Banorët thonë se kjo gjendje i ka shoqëruar gjatë dhe asgjë nuk është bërë ndër vite për të përmirësuar situatën. Ka dhe rreshje shiu, sa vështirë bëhet për ju për të kalu? Sa si murat e zeza këte i lartë dhe ku vjen deja tje për poshtë, murat e zeza. Dhe kësi bëni kur shoqëroni fëmijët në kohë, poshtë në shkollë, si kaloni? Po ja me të keqë, si që gjithë pjerët. Së mos në bëjmë neve diçka dhe në erna të atari i parojnë të bëjmë. Dhe kam premtuar ndërkohë tër vite që do ta rregulloj rrugë? Një, s'ka ardhë njeri fare. Situata është njësoj problematike, si për drejtuesit e mjeteve, ashtu dhe për këmësorët. Për këtë problem, banorët bëjnë përgjegjëse bashkinë e qytetit dhe pranojnë jo pa keqardhje se për Durrësin është bërë fare pak ndër vite. Po në vështirësi, kalimi në këto rrugë të tillë? Vështirësi kemi, po shteti do punojë më tepër për ne. Faktike në Durrës nuk është punuar.